Zyra vendore arsimore në Shkodër po vjon punën për kualifikimin profesional të mësuesve në kuadër të përgatitjeve për provimet kombëtare të këtij viti shkollor të maturës shtetërore. Sipas drejtores së Zyrës vendore arsimore në Shkodër, Bresela Kadia, fokusi i veçantë është kushtuar proceseve kryesore, provimit VANAF për nxënësit e klasave të 5-ta, provimit të lirimit për klasat e 9-ta, si dhe provimit të maturës shtetërore, e cila konsiderohet edhe faza më e rëndësishme e vlerësimit arsimor parauniversitar. 3 procese të rëndësishme që ne kemi: vlerësimi i arritjeve të nxënësve në arsimin fillor, provimet e lirimit dhe çka është më rëndësishme matura shtetërore, që secila nga këto do kalojë në procese trajnimi për mësuesit që do përfshihen në varësi të roleve që do kenë, por edhe sigurisht tash për nxënësit do vazhdojnë edhe periudhat e konsultimeve. Trajnimet po zhvillohen në mënyrë të strukturuar, ku mësuesit përfshihen dhe trajnohen në bazë të roleve që do të kenë gjatë administrimit të zhvillimit të provimeve, po ashtu, së bashku me gjimnazet, ka nisur edhe faza e konsultimeve me maturantët. Qëllimi kryesor mbetet ruajtja e rezultateve, ku vitin e shkuar Shkodra arriti të marrë 15 medalje ari në rang kombëtar, si dhe fituese e disa olimpiadave.